Mbi 15.000 dosje presin të shqyrtohen në gjykatën e lartë dhe pirgu sa vjene rritet çdo ditë që kalon, duke bërë që qytetarët të presin me vite për të marrë drejtësi. Ida Vodica, shefe e marrëdhënieve me median, shpjegon për News 24 shkaqet kryesore që kanë sjellë përpasojë edhe këtë situatë problematike. Ky numër shumë i madh i çështjeve të mbartura ka disa arsye, por dy më kryesoret janë prurjet, si dhe mungesa e katër anëtarëve të gjykatës së lartë prej disa kohësh tashmë. Kështu që duhet vënë në diskutim pjesa më tepër e prurjeve, sepse të gjitha çështjet që shqyrtohen nga gjykatat më të ulta vinë dhe regjistrohen pranë gjykatës së lartë, pra nuk ka një filtr që ti pengoj këto çështje për të mos regjistruar pranë kësaj gjykate, si dhe mungesa e katër anëtarëve, dy prej të cilëve që me ndryshimet e ligjit për organizimin dhe funksionimin e gjykatës së lartë kushtuan numrin gjyqtarëve, pra nga 17 vajti 19, por dy për tyre nuk janë akoma emëruar. Dhe dy mungesat të tjera që kanë të bëjnë me një dorëheqje të një gjyqtari më njëherë pas mbarimit të mandatit, si dhe pezullimi i një gjyqtari tjetër. Vodica sqaron se secili gjykatës shqyrton mesatarisht 400 çështje në vit, dhe pavarësisht masave të marra, situata vijon të mbetet shqetësuese. Mesatarisht një gjyqtar pranë gjykatës lartë shqyrton rreth 400 çështje. Duhet vlerësuar fakti i masave administrative të marra nga kryetari i gjykatës së lartë pasi shtimi i numrit të ndihmësave ligjor nga 2 për çdo gjyqtar dhe vendosja një norme, pra e 20 çështjeve për ndihmës ligjor çdo muaj për një gjyqtar, pra që i bie 40 çështje për një gjyqtar nga të dy ndihmësat, ka rritur numrin e shqyrtimit të çështjeve, por kjo nuk ka ndikuar në uljen drastike të shqyrtimit. Kjo është hera e parë që në gjykatën e lartë ka një numër kaq të madh dosjesh që presin radhën për të shqyrtuar dhe hera e dytë në 8 vite që gjykata funksionon me mungesa të theksuara gjyqtarësh.